The first, where I'd like to start is. Na filim, do të atë filojmë me këtë pikë. Gjatë 25 viteve të fundit, media, shtypi, ka raportuar se ju, Zoti Hoti dhe Femi Kryeziu, keni qënë tri personat që keni arrestuar Zoti Ndesku dhe Kastrati, kështu? Shumë media kanë raportu për arrestim timin, ne i kemi arrestu, nuk është e vërtet. Edhe në deklaratën e parë që e kom dhanë, në intervistën e parë, edhe në të dytën, ju kom tha, ju lutëm, mos e përmendeni fjallën arrestim, se nuk është e vërtet. Yes, but my point is that... Jo, unë duat të dalë këtu. Ja këne thënë dhe prokurorisë avë në kaluar. Në shëndim përgatit për numër 1, paragrafi 19, keni thënë se këto pretendimet në media më kanë, në kanë një losur në të treve, kështu? Let's turn to what... Tanit flasim për ato që ju dini vërtet rreth këtij rasti. Prokurorisë këtu i keni thënë që ju thjesht ishe duke qëndruar në rrugë me dy ushtar të tjerë të brigatës, me Skënder Hotin dhe me Femi Kryeziu, kur mborriti një veturë. Kështu ka qenë? A mund ta përsëriti si ka qenë? If you just I want to Jo, nuk është nevoja.